Keq mirë mbas zi. Ja bëri dhe ati, po e ziti me E ndau me Stelinën dhe e pajtoi me Inën. Bravo Problemi nuk është Ti paske qenë strumbullari gjysë prap. Se Kristi t'jep terrenin, problemi është lojtarët kryesor. Ai paske qenë prap. A di me bë gol apo jo? Strumbullari gjysë. Pastaj dalin dhe thonë e bëra vetë unë. Rri Kristi aty 7 orë. Dhe dalin dhe të preferum. Bën dealing. Edhe dhe thot e bëra vetë unë. Qysh? Dalin dhe të preferum, thash. Po. Mi kam thënë, do i them faleminderit kur ta ndjej. S'ka ardhur momenti akoma. I preferum e kisha për atë. Për kë? Për Mateon. Se kisha po, për ty. S'ka dalë i preferum, e ka dalë më shumë vota. Po, ashtu, apo jo. Po flise për Mateon, po flise për ty. Po edhe për Do t'i them faleminderit. Jo, edhe unë jo, ti s'ke lidhje fare me atë pjesën. Selin, rregullon mikrofonin. Ne ti mbijeton zotëri se e pe që aty është po digjet Shati ba, thash, më mirë po shkoj në qytet derisa digjet dhe vi prapë. Kristi, rregullo mikrofonin. Se e din se mund të replikosh prandaj. Ti po mban pishtarin tim tash? Po me më një gju, jo, po tanin e kam fikun ka herë. S'ka, Labubu është ndru menje se s'di gja. Qysh me komentin që i thash. S'di gja ku është Labubu. Nuk din gja, po shko shife, se i thash ka maru leshi, është djeg, se u digj fshati. Do të me ja mush. Unë du fort, ti e din. Ty, Mirin, Selinin, ju du fort edhe Brikenin. Janë 7 gladiator këtu për në finale. Mund të jetë Lorna një nga ato, mund të jetë Angelo. Krusita, po do ti për marrë me mu në ortakri. Po pse, pse gënjen? Ti, ti më the që mua më deshe fort, tash i dashke këta të tjerët. Dosha fort, po më tha pronari jot mos u merr me Lornën. Nuk është pronari im. Pronari jot figurativisht në lojë. Nuk është pronari im, do të thotë mos vazhdo, mos vazhdo dhe ofendon. Po jo pra, se kalon nga konkubinat e pronarit. Po boll Roger tash, budalliqe pa lidhje. Stop it, nuk është askush i pronari im. Nuk jam me askujt, dakor? Sepse tha Lorna, e kam çu tha Lornën, tha e kam çu.